identifikimi i të krishterit me, grekun. Dhe këtu është merita e madhe patriotëve tanë të besimit ortodoks, të cilët me Noli në krye, Mjal Grameno e të tjere, Nuçi Naçi, të gjithë këta, në njëri prej tyre është dhe me origin vllahe, apo jo, dhe të cilët i kthyen shqiptarisë të krishterët ortodoks, që përndryshe do... Stati Melani që është harruar si... Papa Kristo Negovani e të gjithë këta më, Balamaci ka qenë një familje nga Negovani, do më thënë që kanë qenë vle me origin, po kanë qenë shqiptar, thoshen jemi shqiptar dhe luftuan për shtetin dhe për kishën shqiptare.